Megjipo Jani ka publikuar në Instagram foto nga një incident i ndodhur, teksa ishte veshur me të bardha dhe pastel, duket se asaj është derdhur kafeja në rroba dhe përpasoj është bërë komplet pis. Duket se Megji e ka marrë me sportivitet këtë situatë, teksa e ka ndarë edhe me ndjekësit në rrjetet sociale. Megji Duartharë shkruan ajo në postimin e saj të bërë në Insta Story.